Motër, qysh me ja bo more çaren kësaj pune? Krejt ushqimin e kena ka funi. Deri tash, e kena shty qështu qysh kena mujt me bukë e kryp. Po edhe qato na u kanë harxhu. S'po di qysh me bo çare tjetër. Po be vlla, po. Edhe une, tanë natën jam pa gjumë. Mend besa qaty i kam. Po gjithmonë kam thonë. Masi jena në rrugë të Zotit, ndoshta Zoti na ndihmon sa për idare o vlla. Po na u ka ngushtu si shumë punët o vlla. Po, po, motër, po, po. Ta kishim pas bile gjallë njonin pej prindve, babën a nonën. Bile sado pak na kishin udhëzu çka me bo diçka, se na nuk po dimë edhe qysh me gjetë çaren. Qashtu është vlla, qashtu. Po, Zoti e ka shkru qashtu. Hajt se i gjejmë naj çare. E ki motrën këtu, edhe në vend të nonës, edhe në vend të babës. Mos harro vlla se motrën tone gjithmonë e ki krah djathtë. Shyqyr që të kam moj motër se pa ty s'di qysh ja kisha dalë. Ngo vlla, çka thu të kishe shku te qaj kojshia me na i shtri dorën se boll pasanik është. Edhe ato derisa të ndreqet koha se punojmë diçka e del Bile sa për idare. S'e di be motër, atë njeri edhe rrugës kur ta përshëndeti, koxha rëndë më fol. Po, masi po thu ti po të ngoj, e po shkoj ta provojmë. Hajt vlla i motrës, hajt hec, ta provojmë. Ani motër, ani. Hajt vlla. Ha? O, të më tjeta shok. Kqyre ti, djalo, punët e tua s'di mi fshi mirë, po na thonë neve shok. Hajt te cullës tonë, vëlla, kqyri punët e tua. Hajt. Hajt, lena rahat neve, kem punët e tona, na. Nejse, nejse, unë veç deshta me ju përshëndet si katunor, e nuk ju ranova sen me fjalë. Hec, hec, ka e nis, se po më duket e paske hup udhën. Edhe nuk është çudi që me hup udhën me atë kry që e paske. A mrena, ty be shprast e ki, kokërr mene nuk ishe. Ku e zoti i shpis? Ku e zoti i shpis? Po bre, shka vërtet. Më fal be kojshi se pengova, po... Fol! Po kojshi kom ardhë për një dert. Se deri sot, edhe unë edhe motra e kemi shty diqysh, sa për bukë n'gojë, po tash jemi pshtet për muri. Edhe? Jam ardhë thash që mundesh me na e shtri dorën bile pak me na nimu diçka. Deri del pranvera e besoj që punojmë e ja bojmë çarën diqysh. Ja boni çarën, ha? Ty durt nuk të mungojnë. As kamët nuk mungojnë. As kryt nuk mungon. Djalë i ri je. Dil puno. E ai baba jot, para se me ndrru jetë, A e ka menu najherë se ka me ardhë kjo ditë? Nuk muj me ta shtri dorën unë, hec? Po, këtë punë e shkrun Zoti, na nuk vendosmi për dekën tonë kur e kem. A e shkrun Zoti, a kush e shkrun nuk e di unë. Nuk muj me ta shtri dorën me të nimu. Edhe mos më hajde më këtu. Qyre, qyre, apet ky i mesmi na dojtë. Sikur hije, sikur macja e zezë del përpara. Ajde. O djem, lëron ma rrugën, të shkoj në shpi tem, se kurgjo nuk jom tu bo, as nuk ju ranova kurgjo me fjalë, po lëshon ma rrugën të heci. O ti pishperek, edhe fjallë po ma kthen, a? Jo po se kurgjo Ka ke që ajo toka, qielli, Vlla, erdhe? Erdha, erdha. A mos ta shtrini dorën ai pasaniku ku shkove? O vlla, pa ktheu, knej pak. O vlla, kthe kryt. Kush ta ka bo o vlla këta? Po kush ta boni o vlla këta, zoti e marroft. Unë a çova te ai pasanik me të ndihmu o vlla, e ai paska çu dorën ty? Jo motër, jo. Nuk e kam këto pej pasanikut. Po kush të ka bo o vlla kështu? Më rrenë këto djem të katunit. Po, te ai pasaniku, le që s'ma shtrini dorën. Po edhe m'i tha, shumë do fjalë t'rana, si guri. Po, jetimi do të m'i duru krejt, çka me bo. Se patëm bile t'paktën babën gjallë. E jo me lujt krejt katuni me neve. Ah, more vlla. Krejt dertet që e kemi përmi shpinë. Po ja lojmë zotit. Nashta na nimon. Ama vlla, unë nesër e kom nijet me shku dikon. Po ku po do me shku oj motër? Nuk na met derë mo pa shku. Ngom këtu vlla. Do të shkoj te katuni tjetër. Edhe ai është hallexhi. E nashta mundet vlla dorën me na shtri. Te fukaraja atje? Po jo mo motër. Po ai s'ka bukë me ngi barkun e vet. E le mo të na nimoj neve. Është gjynah dhe me ngushtu ato. S'e di motër, s'di ça me thonë mo. Veç, unë mo nuk dal nëpër katun. Se edhe po më ranojnë këto shokët e mi me fjalë shumë. Nuk po muj me duru mo. E di vlla, E di. Ho, i zoti i shpis! I zoti i shpis! Hajde, më urdhno. Jam ardhë për një dert e për një hall. Unë dhe vllavi jem, jena mshtet për muri mo. S'po kena as bukën me shka me hongër. Motër, jau di dertet edhe hallet e juve. Jau kam njoft prindit qysh moti, Kur ishin gjallë, ishin shumë drejt e të sinqert. Kurkujt keq s'i kanë ba. Me të thanë drejtën, ndoshta e di, se edhe unë sikur ju jam. E kam një pulë, aty mrejna, veç me ata bona idare. Nejse njeri, qashtu ku ka konë e shkrume. Jo, jo, motër. Çka do të kem me hangër unë, jap edhe juve. Po shkoj me ta pru qatë pulë, ishalla me atë vllavin tanë, ja shihni hajrin. Prit veç pak. Jo, jo, nal, as që bëhet fjalë. Bukën prej goje, as që du me ta marrë. Motër, unë jam, ndoshta fukara, po zemrën e kam të madhe. Po, desha edhe diçka tjetër me të kallëzu. Kur jam konë, edhe unë si ju kështu, baba jot më ka shtri dorën, e më ka nimu shumë herë. E, më ka pas dhonë qatë pulë. E kështu që kohës nuk i dihet. Pritëm, të shtesh të vi. Qa motër? E hajshit me shnosh. Faleminderit shumë, Zoti t'dhashtë gjithmonë. Amin edhe juve. Ah, motër, motër. Fukarallëki nuk është pse nuk ushqehen mirë fukarat, po nuk ngopen të pasurit. Edhe kqyre, kqyre, motra e jetimit që thojke s'kam bukë me hongër. Kqyre kjo motra vetë paska pulë. Këta që besa vend bukës mish po hajkan. O katunarët e mi, as nuk jav zuna udhën, as nuk ju bëna gjo. Po, ma lironi udhën e shkoj në shpi. Ti motër, leje këtë pulë edhe hec udhës tonë. Jo, nuk muj me ta dhonë se e kom marrë prej një fukarajt, e ndoshta ai edhe bukën e gojës e ka hek për neve. Ti motër, na jep neve këtë pulë, na jep neve këtë pulë, jo. e hec ti udhës tonë, shka bojna na me këto, mos tani nga puna e jona, hajt. He, kur ditë bardhë mos pafshit e. A, pa, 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 pa. Pa pule edhe aste këna bre. Pasha zotin, kishmi hongër, me ishte një javë, thonë, ishëm knaqt, ha? Valla, mirë e ki. Veç unë jam tu menu me ja çu atij katunorit e me ja shit. Ti katunar, be? Atij katunorit tunë atje, që besa o marak mish edhe në pare. Valla, hiç keq s'e ki. A kishmi shit mirë, kishmi marrë do pare tash këtë dimër, ha? Bash ashtu. Shkojmë. Hajde. O kojshi? O kojshi? Hajde urdhnoni, hajde. Shka pasni dalë kënej me ngut kështu. Vallai be kojshi, qet pulë, e na e dha ai njoni i katunit poshtër atje, po as nuk ishmi me mojt, as me pre, A, edhe vendosëm me shit. Ashta, edhe erdhe te une, a? po de? A ku e morët këtë pulë kështu? Po, një farë fukaraje i katunit poshtër atje, A, i shkon në zërë diçka e me pak pare na e dha. Po, edhe ju e bletët. e morëm, me pak pare na e dha, e morëm edhe vendosëm hajt me shit se s- nuk Po e jo. po. Kjo pulë nuk ban pare dhe s'ka në ushqime hiç. E mirë, e mirë, o kojshi. Po thua? Vallai po. E majme është e rast. A. Mirë, mirë. Aj, po e marr. Po ngo këtu? Po? Shkoni, ka keni ardhë atje. E kam ahrin atje, e që atje përmas. I kam edhe dhe pula tjera, shko çoni pulën atje dhe hajdeni jau jap paret. Hajde kojshi, faleminderit. Hajde. Po shet vallai. Vlla, jam e dorëzume. Jam tu e lutë Zotin me ra naj shi e naj pikë uji me mujt me pi. E me lutë Zotin elbet naj njeri i mirë vlla mos po kalon e mos po na i shtrin dorën. Jo motër, jo. Qështu ka kon e shkrune, po Fol vlla, çka dashte me thonë? Kurgjo motër, jo kurgjo. Mirë është. Hajde ecëm ja morëm qato pare. Pret, pret, pret. Po, pse? Pret se vallai gjeta diçka. Po çfarë pare, më lej pare, se që të pas mi pare, sa 200 pula me ja ble këtij. Po thua, hajde ec. Se shkoj pasunia këtij pasha zotin. shkoi pasunia krejt, bre. O, më shkoi pasunia krejt, bre. O, zot, bre. O, o qysh me ardhë, e vjedha atë pasuni edhe ma vjedhën. Ah, oh, hajna të dreqit. Jo, jo, jo. Ja. E, more zot, more zot. Kujt ja majsh gropën, nesër vetë bjen ta. O vlla! O vlla! Sa pa shpirt e mluve. Pse a mos kena hi këtu e bon këtë pasuni? A, po, s'ki faj. E ati pasani këto, pse? O, qashtu është. E qështu se s'e sheh kërkush të robu, shtaj. Sa hora më të mja. Super. Po leje se edhe dhe rrafshuat se lakshtim të robur për ditë. Se merr vesh kërkush, hajde. Po thua? Jo, bes, hajde të mirë. Hajde. Ai që ta ka shtri dorën kur kishe nevojë, ti ja shtrine dorën fëmijëve tyne kur ata kishin nevojë. Ti ke zemrën e madhe edhe pse fukara. Pasaniku, e, pasaniku, i ngjan ujit, detit, sa ma tepër që pinte, aq ma shumë e merrte etja. Prandaj, fundin e kishte të rëndë. Tash, shko. Shko. Shko atje te Zabeli i babës që la fëmijët jetim mes dy drujve. Gropo. Edhe aty ki me gjetë amanetin. Se çka ban ti me këtë amanet e di veç zemra jote. Nuk është ai jetim, ai që s'ka prind, por ai që s'ka mend, kur jetimi qan në tokë, dridhet arshi i Perëndisë. Ku ke vajlis? A thu be qëtu më tha be. Që valla dhe kacia? Marë që kjo dhejvi zi më sa be. Marë me dy druna dhe thave. A që kjo më sashtë? Ha! Po, valla. Që valla e gjeta? Valla. Pas që që më ta nëndër. Inshallah s'më ka pa kush. O i zoti shpis! O i zoti shpis! Hajde o njeri i halleve dhe i derteve. E di se ke ardhë qatë pulën me ma marrë. E di se me zemër ma dha, edhe ata për një gojë bukë. Po drejtën me ta thonë, rrugës më nalën do hajna e ma murën pulën. E nuk ja pash hajrin, as unë as vllavi, e as ju. Jo, be motër. As që bëhet llaf ajo pa. Unë e kom marrë për qetër sebep. Se për pulën, ka ardhë n'shpi pula. Po, Unë e kom marrë për diçka tjetër. Hoxhë, na fal, po ti na shtrine dorën kur krejt katuni lujshin me neve na e kthyn shpinën. Po edhe pulës tonë nuk ja pom hajrin, e me na fal. Po jo, be djalë. Unë kom marrë me jau lon një amanet. Prej atë ditë që keve te unë. Prej atë natë nuk jam rahat prej andrës. Andrën e fundit që e pash, më udhëzoi se ku duhet me shku edhe gjeta një amanet, është për juve. Se më gëzojna edhe ju, po edhe unë e bashkë. Po, hajli kuft, po hajde hina mrena një herë e bojna llaf për magatana, se ftohtë jashtë. Mirë se të ka pru zoti. Mirë se ju gjeta. Op, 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 op. A po shohin sytë ty që po shohun aja? Po valla, veç, po më duket më paske tradhtu. Ja, valla, jo ne, jo, se veç unë e ti e kemi ditë këtë punë, po, po. me sop ti e paske marrë. More, unë të kum zonë për shok, amo ti, më paske pre në besë, se veç unë e ti e kena ditë qët ven. Po veç këto janë fjalë të rona. Masi po më gjuhesh qështu veç ti e paske vjedh. Se tjetërkush nuk e ka ditë për këto. A unë e pasa vjedh, a? A unë e kokna tradhtari, a? Tash ty t'kallzoj. Kujdes nga tre lotët, lotin e nanës, lotin e jetimit dhe lotin e atij që i ke bo padrejtësi.